E do shumë mirë së nga kjo ardhë, këna si, si, të, si, të takohemi palimit. dhe fa njëri shumë që je pjesë e emisionit sëtë. Falim dhe të lutëm. Fëllim isht, më thuaj se uh, si pëndi është, pas një lufte uh, super të gjatë. Mirë, mirë po kjo është vetëm një betej, një betej në një luft një pak më të gjatë. Një betej gjashtë, gjashtë uh, në fakt. Po, bënë 6 vite, në fakt, uh, pikrish në ditën e njëjtë, me 31 mars, 2017, e kisha Uh, kisha shku në polici për ta denoncu uh, një rast shkelje së urdit në brojtës. me 31 mars, këtë vit e morëm më edhe vendimin e gjykatës, mm -hmm. uh, e cila konstatoj se po ka qenë diskriminim, diskriminu se du më tonë në baza gjinore, mm -hmm. um, vendimi i policit, uh, pikspari që me më, më largu prej stacionit, po pasaj edhe arsuetimi të cilin e ka përdor për më shfajsu, Mm -hmm. që unë fakt nuk kam qenë fare e veshën me fustan e para, thënë, ka qenë gënjeshtër, po dhe gënjeshtër që e ka përdor, ka qenë diskriminuse, mm -hmm. që nën kuptan që kanë bo, ose aq pak e kanë marë seriosisht, që është tjene raportimeve të dhunës dheri tani, që edhe gënjeshtrat atë kur i kanë banë, i kanë botë të parësyshme, mm -hmm. fatkesisht, po besoj që që këj rast dhe shpresoj që këj rast ka me qenë një mësim, një leksion i mirë për institucionet, sepse për atë arsye dhe e kom fillu, nuk është që unë e do një... Nëse nuk a buëm, është rasti i parë që fitohet? është rasti i parë, pa dhja parë nda institucioneve shtetërore për diskriminim gjinorë. Gjinor. Po, po është është e vështirë në fakt me u këthy uh, prapa në kohë në aspektin emocional, por nëse në nuk e ke problem, a mund në rëfresh situatën në polici, ndjesit që i ke pasas o kohë, sepse nuk e qenë edhe ka që fort emocionalisht si që jesët? Jo, po mendoj, duqo, njerëzit janë të fort, po ajo nuk nënkupton që ne nuk kemi emocione. Forca njeri ju të qëndron atë që ti pranoj emocionet në momente kur i kete të vazhdosh bete e në tutje. Nuk do të thot që ti je i hekurt në kuptimin që nuk ndin. Ne të gjithë kemi emocione, vujim, qeshim, mërzitemi, ato janë pjesë e jetës edhe janë shumë normale, kjo nabë njerëzore. Um, mirë po nuk do të thotë që ti uh, të pastaj, uh, të dhe pas taj të mbetesh duke u vujtur gjith, gjithjetën. ëm um, por naturisht që nuk ka çehje. Vetë edhe, edhe nuk është edhe nuk është edhe nuk është edhe nuk është ende nuk është e letë. Do thotë unë jam duke vazhduar me gjithatë me disa procedurat të tjera që një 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 madh, dhikun, në numrin madhun një vjet procedurave këto për momentin aktive. Mirë po ato janë që, janë edhe janë bërë qëllimisht edhe prej palës tjetër uh, me qëllimin që unë të lodhëm edhe të dorzohëm. Një por unë, un, jo vetëm këtë rast, unë do t'i fitoj edhe rast të tjera. Mm -hmm. Me që unë provat i kam në anën time. Edhe nuk e kam ndërmend të dorzom, sepse ne duhet të luftojmë që drejtësia në këtë vend të filloj të punoj profesionalisht. Ne këtë duhet të abëm jo vetëm për vetën ton, po dhe për generatat e artëshme për fmi tonë. Nëse si cili prej ne ishtë dorzohet, atë herë shumë letë kanë kriminellët, edhe atë, atë cilët janë bashkëpuntor të kriminellëve në gjukata tona ose në polici, sepse kjo shpesh herë nuk ndodhë rastësishtë. Kjo është e qëllimshme, do të të të, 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 të